Mergisi, sot janë rikthimi një video të re ke kjo loja, ja harrova emrin, po s'ka gja. Sot janë rikthimi një video të re, kena me bo ma shumë gjona të reja në videon e kalum, si që keni pa, kam ble këto krat mrapa këtu, këto janë shpejt, goxhat shpejt, shikoni sa shpejt mundim me hyp lart. Shikoni sa shpejt hyp. Ui, shiko sa shpejt, shiko. U, sa shpejt hypën. Pa, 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 pa. Zbresim por se do marrim në ekran tjerë se kemi lek. Kam punu pak jashtë këtu, jashtë videos, edhe kam bo ca pare. Na 707 dollar kemi për momentin. Una kam mos harroni me bo like, subscribe dhe leni në koment qa lojë tjetër doni me lujt. Edhe shkojmë blejmë krahat njerë, do blejmë ca kraha më të fort, do bëjmë këto, as pas mi lek, prej kemi lek, në duhen 60 dollar. Okej, të shkojmë të hypim këtu ke këtë tumi njerë. Sa shpejt hypën, pun sekund është shumë i shpejt. Kalum balonën, tani do kalojmë edhe, jo, balonën akoma se kemi kalu. Na balonën dhe aeroplani, kur të kalojmë balonën, shkojmë ke aeroplani. Tani mundim me ra poshtë e me marrë ato krahat tjera. Jam të ra poshtë. Sa interesant është kur bie poshtë djema, shikojni sa bukur bie. Edhe janë nis të kërcy këtu poshtë, kënaqet. Okej, shkojmë të marrim këto krahat të ri. Oh, muqa crash. 4K. Ue, sa shtrejt. Kush i blen këto 4K, mor, inshallah hecin shpejt këto. 45, 60, 32, 20, o, u marrë me se ka për të hec ekstrem shpejt. Ekstrem shpejt ka për të hec me këto krahat. Ue, sa shpejt. Ue, sa shpejt atu hec, uhu. Tani u bë ninja, uhu, ninja i shpejt. Sa paret kemi për t'i ba për momentin? Po s'kemi shumë pare, duhet të kisha ba dhe ca ma jashtë videos. Kisha punu dhe pak, kisha bo ma shumë pare. Qovim sa po shkojmë lartësinë më të madhe. Lartësinë më të madhe si kam ba në këtë loj me ato kratë e kalum, si që pat ato të bardhit. Kam bo 30.000 metra. Hajde, 30, 3 metra, 3 metra. 3000 metra, se thash, 3 metra. Okej, shkojmë, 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 shkojmë. 170 dollar. Kemi bërë shumë dollar. U, shikojnë sa njerëz janë të hypa. Sa shumë pas ka ky serveri si u futa tani, pas ka shumë njerëz. Shikoj sa fort. Ku ba? Kur e luke këtë këshu biga poshti? Ku ba? Jet, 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 jet. Jet, jet, jet. Qovim, a mundëm me blena i gja anë i këshu këtë kuti fre 10 dollar, këto me Robux, nuk kemi Robux. It. Unë e du një vez, po a vetëm me Robux a blen këto vesta? Më duket se blen vetëm me Robux. A jo, s'mundem me i marrë. Vetëm me Robux, a ja. Ja. Do të me bo pare. Po du me e marrë një kafsh. A u lodh? U lodh, po djema. Kemi shku lartësi 4 metra, 4400. Am të zbrit por se u lodh ekstrem shumë ky. Ui, sa interesant, 300 dollar. Ok, hajtë shkojmë të hypim edhe njerë. Oh. Shumë gjana interesant. Task, po këtu s'mundi me bua si gjë. Okej. Oh, pas mi marrë një dance të ri. Ata market. Okej. Okay. S'kam diamante, po thet. S'di ku mi marrë kafsh, të dosha një kafsh me e marrë. Claim, claim, i mora këto. Okej, 468 dollar nuk janë pak. U, sa shpejt po hec. Si mi të marrë ma shumë dollar tani? 300. Nga që bona një gja edhe jam të marrë ma shumë lek, më duket. Ku sa shpejt dollarët jam të i marrë. 400, uhu. Sa shpejt. Më gjinoj me marrë në gja. Se di që mora këtu edhe boka shumë ma shpejt. Ku sa shpejt aty po paret. U lodh, maroj punë ky. Okej, zbresim poshtë prap. Ui! O, shkoj këtë ka... O! O! Po s'kam ble një kafsh, o djema. Një kafsh, po s'kam ble një... Qa ky peshkaqen? O, bleva peshkaqen, o, sa i bukur shaka. Ha, ha. O, sa interesant. Ue, sa i bukur, shko si mjek, shiko. Sa i bukur çaka. Që ka me rrofe. Hyp, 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 hyp. Ku sa e paret jemi të i ba tani. 50, 60, 100, tani shku. Shkoj për momentin tani do shkojmë 1000. Go, let's go, let's go, let's go. Imagjinoj ato krahat tjera djem si bashin shumë shtrenjtë. Imagjinoj sa lartë do hypin ato. Unë du me shku ke 11 km. Kur të shkoj ke 11 km, aty është. Aty do jetë super. Shikoj, asnjani nuk mundet me shku atje. Unë kam për të shku së shpejti. Këto s'munden me shku deri në 5 km. Unë që tani dita e dytë që jam të luajt këtë lojën, e kam hyp gati 5 km, ndërsa këto palesa kohë lujnë e prapë s'munden me hyp. Okej, kthejmë kamerën lart, s'jemi të kalu asnjani për momentin. E, te, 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 te. E kemi një lartë më duket, është një tjetër më, pak më lartë se nesh. E kalum. 500 dollar i bëm. Bana një gja si të marr lek shumë më shpejt, më duket se kjo kafsha. Kjo kafsha, kjo, ky peshkaqeni këtu më dha me i marrë do, u sa shpejt ka hyp ai si raket. Si raket. Si Ferrari. Si raketa, me buti tjetra. Ok, zbresim poshtë marrim këto paret. Ui! Kërcej, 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 1.5K. Wow. Nice. Shumë nice. A të blim në i vesë, që thotë të? Që do të përba këtu? Automat. U, hapa vez. U, që është ky? Maca mia, qena. Qa bleva, gjitha një gjë. A me hap prap? Mos e më mori pare. Ka marrë pare. 20K, imagjinojmë 20K. Një, o, kur ta hapi këtë vezën, o djema. Kam për ta hap shumë shpejt, po. O, kam bë dy kafsh. Shikoj, kam bë një dhelpër. Dhelpër, më duket se është kjo, jo. Po, dhelpër që ka djema. Tu me marrë këto krahët. Në 64, 91, o, sa shpejt, ekstrem shpejt kanë me shku. U, po këto krahët këtu. Me që mundi mi marrë këto? 1.5K, prit? Me rrufe, po thot kjo këtu. Qa rrufe, mërë, unë vetëm lek kam, pare. Pare, pare, pare. You climb. Po i mora 15 diamanta. Duket si i mora 15 diamanta. Aty hypim këtu të bëjmë pare. Hajde, ta bëjmë spin njëherë, qojmë që të na qëlloj këtu. Spin, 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 spin. Një K, X, edhe njëherë spin. Hajde, qa është kjo? Boost. As kemi ma spin tani vetëm me Robux e me bo. Shko, kam 205. Po këtu, a nuk e di, më duket se ka dhe ma pista, nuk ka vetëm kjo. Këtu kjo kulla se jemi të hyp, do hypim edhe ma tjera. Boost. Shtypa boosti. Kuku, një kë. U, sa shumë pare. Nuk e di, a ka ti bëjnë këto pare ata boostin si shtypa. Ma thej, kuku, sa shumë pare jam të bë. Ma ka thy. Së shpejti kemi për të ble ato crate tjerë, tani të shikoni sa shpejt kam për të hyp. Ma ato crate. Shkojmë këtu, pas mi bo ca 10 fes, duhet me ba. O, djema, ma thej, super loj, ka super loj. U, e kalova, pas ka të njëjtit krasi muaj. E kalova, i lash targat. I lash targat, babo. I lash u, sa shpejt aty hyp. Upa. Sa shpejt aty hyp paret, më. A shkojmë ke 5000 lartësi, a shkojmë ajo? Unë ma mreja me ato crate tjera, kam për të shku. Me këto së shkon të kjo vështirë. Po ca të bie poshtë tani do shkoj të marrë ato crate tjerë. 1.c, 1.8, 1.9, 2 k, prit zbresim poshtë, shohim, a mundem mi marrë ato crate tjera, jo? Sa interesant. 4 k, si të maj me sa bashën këto crate tjerë, pak pa të mirë. A, për pak, prit hypim edhe njerë. Të hypim pak fare dhe ti. Oh, jo, më duket mundem mi marrë. A jo. Jo, për. Oh, i bleva, po. Uj, qa crash, prit të shoh level tjetër. Level tjetër, 130. 23 k. Ue, sa shumë baka. Ekstrem, shtrejt, po marrë. Oh, si hyp ka. Si hyp kanë to cratur ty. Po. Si raketa. Nuk ta merr ty me një. E kalova bolonën punë sekondash. Punë sekondash. Shkova një kë tani, për momentin. E bona një kë. Tani vërtet të hypëm pak ma vash. Sa i shpejt qanka. Që mi të bo pare këtu, pa problem. Okej, shkojmë, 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 shkojmë. Shkojmë, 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 shkojmë. Dhe ma mos harroni me bo like, subscribe edhe leni koment që loj tjetër doni me lujt. 6 minuta. Si di, më duket ky boosti që i thot 6 minuta knej. Më duket se ai ma kështu më ka ndihmu me hyp kaq shpejt. Jo më jep këto paret, jo më ka ndihmu me hyp kaq shpejt. 2, 16, 2. O, e kalova prap këtë. Pse rrita i me një venër? Qa botit lodhëm? Jetër hyp lart. Ec, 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 ec. Okej. I hypëm 5 metra, djem. Djema, i kemi hyp 5 metra, 5 e ca. Super, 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 super. Thym rekordin për momentin, 5 metra, jemi të shku për 6 met, 6000 metra. Okej, thym rekordin 6000 metra. I kam thy rekordin me këto crate, 6000 metra, së kam pas shku do të më ato crate tjerë. Nejse shkosha, po u lotë dhe këshu ishte hecë se shumë avash. Edhe e kam marrë këto crate. Okej, tani do zbresim poshtë prap. 6300 ka qenë maksimumi tani. Ui, bum. Sa shpejt. A ta marrë edhe një ves tjetër, djema? Jam të marrë një ves tjetër. O, pas kam qëllu më të mirë, më duket. Okej, hape, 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 hape. Dog. Qa është ky? Qena, qen duket, po dog. Por deri sa thot dog, qen është. Ku on ky dog? Ta hapi dhe një. Tu, mace. Epic. Mace. Oj mace. Oj mace vogël. Veri me shtyp këtë këtu. A marrë një gjë interesant. Prap këtë macen mora njerë unë ty, s'du ma. Këtë këtu se di që është. O, unë kam fitu këtë si është shumë e vështirë. Shumë pak shanse me tra. Ne e kam marrë. O, mos prap këtë dogën. Ku merr ty këtu në gjë tjetër? Hap edhe njëherë, veza funit. Prap tre herë ky qenjër, na u bo bajat. Tre herë na ra. Ky qeni s'e ka dha që i fort. Shikoj jam të ba dhe unë këto tani këto vizet si mi len. Shkoj nga këto qenat. Jam si raketa, sa me ty menja. Boni, nëse boni, me ti tjeta. Sa dhurate kam tani, climb. Qa kjo? Nuk e di qaftë si e mora prap. Skip all, jo. Climb, climb. E mora dhe një tjetër. Prit pak. Se di që janë këto të jeshiltë të pijet si pinë kjo më duket. Se di që... A, pare, mora prap. Sa shpejt po i më rrinë 2000. Qa është ai tunet aty, ko të ka lanë AFK? Ec, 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 ec. 2030 k. 2030 k. Të hypim edhe një ke 5. O, jam ma lartë se krejt, o djema. Jam ma lartë se krejt. Jam baba. Jam baba una. O, mos ato arnjani shumë shpejt ka me më kalu. Ka me më kalu, ka me më kalu. Jo. Jam baba une. Mos guxoni se jam baba. Jam ma lartë se krejt, o djema. I kam kalu krejt, jam ma i shpejti. Okej, djema, të zbresim poshtë tani e ta përmbyllim këtë video. Jam lartë fare, kam thyrë rekord. S'ka hy pas njani kaq lartë. Shkum prap 16 metra. Okej, zbresim poshtë. Pum. Sa interesant. Kjo është video, djema im të përmbyll këtu këtë videon. Kjo është video, mos harro me bo like, subscribe edhe leni koment qa lojë tjetër doni me lujt. Këtë video kam marrë këto krate jeshilt edhe ca tjerë. Kam marrë një tre kafsh. Nëse jo tre, prit pak ku shkojmë tu ke kafsht. Si diku janë kafsht më. Jo këtu, këtu, e çanta janë, na dogët. Doggy, doggy, doggy. Jam të jeshit të se s'kam që me i bo. Po ki shumë interesant më duket. X2, X2, X5. Ky këtu. O, kjo macja si ka marrë super. Ky që ka ma i mirë ky. Kam tu majtë këtë që ka ma i mirë. Ok, djema, kjo është e videa, shpresoj se ju ka pëlqyer, mos harroni me bo like, subscribe dhe leni në koment çfarë lojë tjetër doni me lujt. And bye bye.